Ne arrim kryen të shtetë politikë. Dhe unë 2 dy të reda dhe teritori që kishim në 1912-13. Por ne po të qëkojmë teritori një mjetët qintës në filonin me zdhe dhe maronim danubë. Dhe filonin adriatik dhe dilim në gje. Pra një teritor, po thuaj se sa ka qënë një liria antike dhe ne, ne eruajtëm i lirin antike. Eruajtëm. Por ne po të qëkojmë teritori një mjetët qintës në filonin me zdhe dhe maronim danubë. Dhe filonin adriatik dhe dilim në gje pra një teritor, po thuaj se sa ka qenë një liria antike dhe ne, ne eruajtëm i lirin antike, eruajtëm. Por kjo u prish nga fuqitën dhe dhe nga Rusia në 200 vitet e fundit. Kjo ka ndodhur. Ka ndodhur dhe mi baza fetare dhe mi baza në kryimit të gjuve që u përdoru për shumë në gjua Bizantina apo Kojnea që mori edhe asimiloj i shqitar arvanit dhe gjua kishë slave që bërit mundur kryimin e e këtyre kombeve, si qishte kombi serb, uhum. Për shumë t'i ke, ka kom Macedon, nuk uptimi që thotë Macedonia sot, pa, absolutisht jo. Ja. Ato janë Bulgarë dhe Shqiptarë, Macedon të vërtet, në Macedonia vetëm Shqiptarët. Pra, dua të them që ne në ashmarë territori politikisht në shekullën 19-20. Jo, do ishit e jo, gach me zonë e kocaci që të përbaveshit me, me historian grek në lidrë. Por ne po qëkojmë teritorin 1800-ës në fillonin me zdhe dhe maronin Danub, dhe fillonin Adriatik dhe dilim në gjehë pra një teritor, po thuaj se sa ka qenë një liria antike dhe ne, ne ruajtëm i lirin antike, e ruajtëm.